Bazë raport në Dikmartit. Dhe raporti Dikmartit bazë ka trafikimin organe. As një element nga akuzat e raport Dikmartit nuk është në akuzin që u bëhet burrave që janë atje. Pra, raport Dikmartit ka rënë. Komplet. Si regull duhet kishte rënë edhe vetë kjo gjykatë me rënjën e këtij. Është bazuar mbi të. Së dyti, prokurori Smith u arretes. A nisa Amerika për të mos turpruar veten e emroj gjoja këshilltar diku. Po ai u arretes nga gjykata, sepse ai e montoi veprën e mashtrimit komplet dhe kur e pa se do të dështonte në këtë veprë mashtrimi, se do dështohej, ti jeni sigur për këtë? Ai u largua që të thot nesër që po tisha unë do ta kisha bërë më mirë dhe do të kisha fituar. Sepse gjithçka është ndërtuar mbi mashtrimin. Së treti, ajo që mua më tërheq vëmendjen, imagjinoni, edhe kisha katolike ka kërkuar falje njerëzimit për veprat e inkuizicionit në Mesjet. Kisha sot ka kërkuar falje njerëzimit që ka gabuar me ato gjyqet e inkuizicionit që ka zhvilluar kundër shkencëtarëve, kundër njerëzve, studiozëve të ndryshëm në Mesjet. Gjykata sot më ka befasuar me këto ditë të fundit. Ajo për vepron si gjykata inkuizicioni. Do më thënë, ka mbyllë dyert për publikun, që të mos shihet dëshmitarja që është, dhe të mos dihet se çfarë thot. Pra, atje mund të zihet turli lloqore, bën brenda, por askush nuk duhet di gjë. Kjo është element inkuizicioni. Deri në këtë nivel duhet të bie Evropa, me montimet që bën në këtë gjyq, më ka befasuar sidomos këto zhvillime të ditëve të fundit. Nuk isha pritur se do të bjerë deri në këtë nivel, kaq banal, kjo gjykatë. Kurse ata burrat që janë atje, thash që unë i kam njohur që në kohën e luftës, ata kanë qenë dhe mbeten të vendosur për të kryer misionin e tyre. Sigurisht. Si që ishin djenë në luft, janë edhe sot prapë në luft. Ju siguroj që ata janë një lojë si në vitin 1999. Bravo, sigurisht. Unë qesh i pash edhe atje, po, në vetor, edhe tani. Ata ka një moral të spikatur. Klarë, sigurisht. Unë shkova me mendimin që t'ju bëj moral, t'ju jap zemër, t'i përgdhelin një farë mënyre, dhe u befasova që dole e përgdhelu për e tyre, dhe më thëmë. Ata më përgdhelin mua, jo unë ata. Sigurit. General, kur jemi këtu të dëshmitarët, nuk e ti në cilën intervjiset, i ki shumë intervjiset, a ke thonë që ka pas edhe asilloj shqiptarë që, dhe më thëmë, ka shku ka thonë deklarata të nëzisht në Hagë, dhe ka thonë që ushtria shlirimtare Kosovës ne ka dhënë nive vajzat ose. Shiko, është e turpshme, të bëhen veprime të tilla nga shqiptarët. Ka po, sigurisht. Ushtria shlirimtare e Kosovës ka mbrojtur edhe serbët dhe serbet. Bile nështë i ka mbrojtur edhe nga serbët, sepse serbët ju e dinja që shembullin ati vrasit atyre 6 djemve serb në Pej, që i vratën vetë për rastin që ne i vratën shqiptar për bërë reprezalje, sepse janë të mirë për t'i montuar këto gjëra, por realisht sot dihen ata njerëz që po bëjnë montime të tilla, shqiptar që po bëjnë montime të tilla, njihen. Nështë ata mendojnë se janë të fshehur, po njihen. Dhe është turpshme për shembull të qosh gruan për të bërë deklarata që më kanë dhënuar luftarë të ushtrisë. Pa ka pasur si rastet të dhe? Mendoj që ka. Mendoj që ka. Është vërtet e turpshme. Janë të turpshme, po këta bëhen sepse dikush ju bën mashtrime këtyre. Si ju bën mashtrime? Ju thotë ju jeni dëshmitar të fshehtë, ju do fitoni një status, ju do keni një vend banim sekret, ju do keni një të ardhura, po dy si që shikan,
dhe nuk e din ata të shkretët që kur shkojnë atë në gjyq, do dalin aty për balashimit, se nuk, ata nuk do t'i shohi mune ti. Balashimi që do t'jetë aty në bankën e të akuzurëve, do t'i shohi. Edhe Jakupi, Kadriu, Recepi, Pietri, Saliu, do t'i shohi, ata do t'i thonë, po ka dal njerë, ku shqe ti? Ku jemi pa bashkë? Më kupton? Dhe do të njëhet, vjen një ditë, sa do që ata mendojnë, mirë po kur shkojnë atje ata shkretët dëshmitarë befasojnë, sa ata mendojnë se edhe atje do jenë mbrapa perdeve. Pa ne është mbyllur tani kjo gjykata, se nështë ajo zonja, zotnia, që është ajo që po gjykohet, që po dëshmon tani atje, ka menduar se nuk do të shohë i kërkush. Kur ka dalë atje dhe kanë parë atë ti qënde, këto janë befasuse për ata lloj dëshmitarësh, se mendojnë nështë se s'do në shohi kush, ne do themi që atë dume ne, ata do dënohen, do hahen, do pushkatohen, do burgosën përjetësisht, a që do bëhet, dhe s'do meret vesh kur se që a thash unë, kush që shumë që thash. Kjo nuk është e vërtet. Kjo është problemi që realisht duhet të ti e të qarë për gjithë kanin, që ta kuptojnë njerëzit se fshetësit për jetëshme nuk ka. Gjithmonë haku këthet ke i Zoti. Ska diskutim. Gjithmonë haku këthet ke i Zoti. Ndërko, ne duhet të kuptojnë një gja. Po të duham përcaktojnë vlerat e ushtërisë dhe të luftë që në tajtë Kosovës, duhet të kuptojnë protestën e 2 prillit në Kosovë. Protesta 2 prillit që kishte qytetarë, jo gazetarët, e fokusuat ato kamerat vetëm aty kësheshi kryesor aty, a nuk i këthut nga i herë me po, deri ka jo ndërtesa rilindjes atje poshtë, deri këte nga kisha, këte nga kryzimi lartë, deri nga universiteti atje për pjetë, nuk i këthut, apo deri tutje nga Gjamia Lapit, anë nga komune, e gjitha të hapsirat atje nga muzeu për pjetë e tjera më ratë, që të tregonit realisht se kush është popull aty i grëmulluar në ato hapsira, dhe unë po të them që aty kanë qenë jo më pak se 300.000 veta, që janë më shumë se sa vota që kanë fituar në Kosovë në zgjedhjet e fundit gjitha partitë politike në Maras Bashkë. Kjo tregon që qytetarët e Kosovës janë qytetarë me nivel politik evropian, dhe një hap para nivellit politik të politikës vendore. Sigurisht. Me këtë loj, populli duhet bëjmë kujdes. Populli e di dë vërtet në asaj lufte, se populli nuk del për e butollë ku atë janë shesh. Po e di dë vërtet në asaj lufte, e di personalitet në atyre burave në luft, dhe dele i merë në mbrojtje. Kjo nuk është diçka thjeshtë. Për këte unë them, kur ata duke qënë në burg, në zjerin në shesh, duke në zonë,